Si është atmosfera tek Partia e Lirisë? Përshëndetje, Bruna. Atmosfera si kundër e raportuam edhe në lidhjen e parë, ka filluar tashmë të mblidhen protestuesit e parë në pritje të protestës e në pritje që marshimin ta bëjnë së bashku me kryetarin e Partisë së Lirisë për të bashkuar kështu në bulevardin drejt kryeministrisë për të bashkuar me protestuesit e tjerë. Mendimin e operatorit do mund të shohim edhe situatën në Partinë e Lirisë për të parë se janë të moshave të ndryshme protestuesit që kanë ardhur në mbështetje të Partisë Lirisë dhe për t'u bashkuar protestës. Kemi parë që ka pasur edhe pranit të fëmijëve në këtë protest, por edhe të moshave të ndryshme. Organizimi, Bruna, nuk do tjetë vetëm me nisje nga selja e Partisë së Lirisë, por në fakt protestuesit nga e gjithë Shqipëria në mbështetje të kësaj force politike pritet që të mblidhen dhe të bëhen bashkë të gjithë në sheshin përballë kryeministrisë. Ndërkohë, zoti Meta do të niset nga këtu, pikërisht nga selia e Partisë së Lirisë në krye qytet, dhe ata që do të jenë pas zotit Meta, kryesisht do të jenë përfaqësues të strukturave antar simpatizant të Partisë së Lirisë nga krye qyteti, nga të gjitha degët në Tiranë. Kjo është atmosfera pak a shumë, por do të zbulojmë më shumë momentin që do t'i bashkojmë protestuesit edhe të tjerëve në shesh. Pritet që zoti Meta të flasë, të mbaj fjalën e tij në podiumin e ngritur përballë sheshit të kryeministrisë, ndërkohë që këtu atmosfera duket le të themi e ndezur deri diku, pasi sapo vjen e mblidhen sa më shumë protestues në mbështetje të kësaj kauze opozitare.